Pallati i sportit Ramazan Njala në Durrës, përveç se është kthyer kohët e fundit në një kantier ndërtimi, strehon dhe mban mjete. Punimet e kryera në rrugën kryesore përpara pallatit të sportit kanë bërë që obori i objektit të kthehet në një kantier të vërtet ndërtimi. Por jo vetëm kaq, imazhet tregojnë se në pjesët e jashtme të tij mund të gjesh mjete të parkuara nga të gjitha anët. Ndërsa në pjesë të tjera shikon se strehohen dhe lypsit. Pamjet e marra nga operatori Adrianet Televizion sjellin imazhet në pjesë të ndryshme të pallatit të sportit. Pamjet flasin vetë.